njerëzi që kanë parë ëndra për shumë vite për këtë ndarje në Kosovës e këmbimin e ndryshimin e kufive, është shumë e vështirë për ta që të, që të braktisin këtë nostalgji e këtë trishtim e të angazhohon në zgjidhe që do tishtë demokratike e evropiane. Ky projekti këmbimit të teritoreve ka pasur uh, homologë edhe në Kosovë, nga një prej i para arzëve të mi, sepse në atë ku është parë si një regullimi shpejt, korrigjimi shpejt me disë liderve autoritarë që flasin për popullin si familje dhe tyre, e që flasin për teritorit të shtetëve të tyre, si kur tishin prona private, por kjo ka pasu një lej një lejshie monarkike, feudale e kështu me radhë që nuk ekziston më. Por më duhet ta pranoj që përkundër dështimit të projektit së të tillë, ideja ekziston ende, por pa ndonjë gjastë të madhe që të uh, hyjë në fuqi.